ju thoni kishte thellësi dhe kjo është një gjë e rëndësishme për kroqerat. Dhe ju thoni që naft nuk kishte. Për naft nuk ka, do të thënë ai vend. Jo. Është bërë, është provuar. Është bërë shpimi dhe nuk doli. Nuk doli naft. Bile në atë periudhë nga 81-shi në deri në vitet. Po kishte indicie, kishte ai. Janë bërë dy shpime, një shpim Sazan dhe një shpim në Kanin. Në Kanin. Se un jam naftëtar me origjin, vi nga qyteti Patosit. Kështu që e njoh dhe kishte indicie, domethënë që mund të kishte. Po. Bile për arsye se këta specialistët tanë të kundajrori dhe të artilis bregetare, ku shikonin në detin e hapur, që bëshin qpime në det. Edhe ishte dhe ajo ideja që mund të ketë edhe ka, si pas të dhenave të gjeologjisë shqiptare. Pa. Ne jemi e vendi pasur me naftë. Edhe gjuna që Shqipëria vuan. Ne e blejmë naftën 2000 lek të vjetër. Sa më duhet e blejmë, sa frëngu pulën.